Përshëndetje gjithve. Përshëndetje dëgjuesve, dashamirësve, shoqërisë, farefisë ku ndodheni. Ashtu si gjithkusht që krenohet për brezat e vet para ardhës, edhe unë kam nderin dhe fatin të krenohem me paraardhësit e mi. Ata që na shtruan e hapën rrugën që ne të vimë këtë botë të kemi krenari. Të nderuar miq e shok, gjithkusht është i veçantë në zhanrin, llojin, punën dhe sakrificën e tij. Kështu që edhe gjyshi im, Sulejman Abbas Brunga, ose siç e njohin shumica, Hoxh Brunga nga Kultura, për të cilin unë këtë ditë i nxitur dhe nga një amanet i babait tim, kam marrë mundimin të rikujtoj punën, sakrificën dhe bamirësinë e tij. Ishte i veçantë, njeri i dashur me të gjithë, e ku padyshim, kush ka pasur fat detaj, ka dhe çfarë flet. Pasi unë e kam të vështirë në mënyrë absolute të flas për gjyshin tim. Sepse për ato flet kush e njohu, flet puna e tij, qoftë si imam, e qoftë dhe si hedhës i parë i gatrit me ujë në Shqipëri. Në kohën kur e deshi puna për ndërtimin e vendit. Apo qoftë si plak i mençur në kuvendin e burrave në porotat e muhabetit në Dibar. Me punën e tij, zgjuarsinë e bamirësinë e tij, ai nuk më ka lënë vend që unë si një piti të ngrej gjyshit përmendore. Se i ka ngritur vetë dhe vetes. Se po të ishte për mua, do i bëjnë përmendore sa të legendës së kombit. Se ai ashtu si legenda jonë, labot në përparuar dhe erdhin atë dhe, ku punoj e shërbeju për gjithë më shekulli. Sa i ishte një doktor hoq i pa krahasuar me të sotmit, ishte inxhinier i zoti, por sistemet dihet të ngrenë dhe sistemet të ulin. Ju përshëndes se ju uroj çdo të mirë në familjet tuaja, dashamirë dëgjues në veçanti. Respekt e mirënjohje, zotit Nikolin Guri, i cili pa më njohur, ka lexuar e më ka thurur vaqet e shpirtit të tij briljant për gjyshin tim. Përshëndetje të veçantë për zotin Gzim Ahmetaj, zërin briljant që i këndon legjendëve të kombit. Respekt maksimal nga unë. Për to, respekt dhe për studien që malja në Liesh, që bërë realizimin e kësaj konge. Respekt dhe për zotin Alfred Qemalja, i cili orkestroi këngën. Unë ju uroj të gjithë të këndshëm dhe faleminderit. Man for
është.